presenté el 15 de mi second year, después de tu coche Spacha, el evento que me fundaste con las Spachas, durante la escuela de la vida de mi otro grupo de Pumas, que por no han organizado una exposición de este evento, se va a hacer. Gjithë një të që në kanë supportuar, fillon me Blertën, Alinën, Albana Ametin, Fatrin Prato që përdua në piano, Arborinën dhe Ernestin, Vlajerin që janë banda, Hedionën që ka bërë posterin, tukohet familje të dhe nusën që kanë zirë jetën gjithë kohës për flintin e mountain e ekspozitës. Dhe gjithë miqtë të dashur që më kanë ndihmuar, na falni nëse jam duke u papërmendur. Sigurisht falënderimet më të mëdha shkojnë Alfred dhe Ernestona që na kanë bërë të mundur eventin. Ata menaxherë producers club dhe të kanë dëshirë ta kthejnë në një qendër të aktivitete kulturore shqiptare, domethënë ardhmën e ardhur. Shpresoj të ndajmë lart këtë traditë e mirë edhe kushdo të tjerë që të ketë ide të mira të bukura, që ndihmoni të lirë domethënë të prezantoni sepse gjithmonë do të keni suportin vet. Prej meje dhe të njëzve të tuaj për rrëtë një vetë minë më dhe. Ta shri me ndoj dëgjojmë disa këmë të bukura dhe të vizim regalisht me disë salave me pauza me disë grupit këtu dhe pianos atje. Enjoy your time and have fun! Lutem bjerë dhe mosu në loshi.
Thank you.